Shqipëria është një ndër 16 shtetet ku do të zhvillohet stërvitja ushtarake shumë komshe Defender 21. Më e madhe është zhvilluar ndonjëherë. Trupat e mbërritura nga 26 shtete në drejtimin e amerikanëve do të kenë operacione në portin e Durrësit, bazën ajrore të Kuçovës, Brat, Zallher, Biz, Pashaliman dhe bazën ajrore të Farkës. Shqipria u zion dër shtetit e tjera për shkak të vendodhje së saj strategike dhe faktit se ka qenë një partneri vlefshëm për shëba prej vitesh. Kjo sërvitje do të kryet në pjesën e Balkanit dhe detit të zi. Deri në 10 maj, në Shqipri do të zhvillojnë sërvitje ku përshien dhe qitjet e drejt për drejta, ato mbrojtë sa erore, raketore apo dhe detare, me gjitha të një pjesë e trupave do qëndroj dhe më pas deri në qërëshorë. Stërvitja është e natyre mbrojtëse dhe përshëndrojt në parandalimin e agresioneve ndërsa përgatit forca tona për t'ju përgjigjur krizave nëse është e nevojshme. Këtë vit, fokus i Defender Europe 21 do të ketë kryimin e gadishmëris operacionale dhe ndërveprimit me NATO dhe një numër më të madhë të aliatve dhe partnerve në një zonë më të gjerë operacionës se kur më parë. Shqipria luan një rol kritik në këtë stërvitje, operacionet e përbashkëta logistike, over the shore, do të zhvillohen për herë të parë në Evropë që nga lufta e dytë botrore në portin e dursit. Gjësë të rritje shumë komë shë Defender Europe 21 do të ngrim 5 qëndra logistike në shtetet e përshira, një ndërtojsh dhe Shqipria. 31 zonat e së do t'jen të ndërtuara në 12 për shteteve pjesmarse.